Jeni Show, Kosova Gaming TV. Unë jam Shu Ki. Sot e ratë hlyt 5-2016. 7-5 se kina qitë se është katastrofë grafika. Alla 6-5 që ratë hlyt. Edhe kuj se ka dishka shumë mi grafike. Po, pa lujmë këto. Sot e ratë hlyt Arsenal vs Chelsea. Pse e ratë hlyt këto? Keni me po që tash. Se gafë alla skard me lujt. E po duna unë vetë me lujt njerë. Dej sa vjen naj, mi bëhe dhe dy futbola, se shumë po kini qe futbola me lujt. E ta shihim të... Kur bojna një me zarë. Ale, unë e jom Chelsea. Ok, shko nalt, ka dole. 5-2-7-5 që për komitare ko grafikën shumë. 0-0-0. Boris po shihje ti që poshtë. Vetëm me do moca mi a bot i gjysh, me modem. Ja qitë zbukurimin e grafikës dhe akshtu të lejtari kur po ef gol po do këtë shumë nice. Akshtu të kur po lysh. Vetë, po menoj. Kërë qëtu të statistika lëhet si me Diego Costa bari nuk shijet komplet. Katastrof shijet. Të i këta vera është ka në të bo. A këshurim kush po fiton sot. A po fiton Chelsea, a po fiton Katale. Kina në tur këtina. Ta shkruje gafi me Realin e fitoj. Fiu! Se është në zonë pak. Dhe për një orë vje thash hajtë ta bëjën në një video qëtunën. Ata i bëjën atë martën atë markurën. Hajde bëc. Mabe. Hajde t'ju kaldim shumë baba. Unë jam me Chelsea shumë. E du Chelsea për 2006 ose dhe ku kalut Andrea Shevchenko, Drogba, Lampard. Për lojë dhe atë mirë ka posë Chelsea për para. I që atër, tash Bayernin edhe Milani, po Milani tash që të dy lojë të fundit vetëm të nërë dhe të shku. Edhe Bayernin është i mirë, Bayernin e du për 2009, kur më ka do pësu Milani, këmë shku me Bayernin. Ju kom për e do një shkru një komendë që. Ate Backi. Diego Costa! Vet një me zero! Një me zero! Një me zero! Go go go! Shuki! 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 Bravo! Bravo muchachos! Pjuj! Pjuj! Ose në dhe është i kjesta, është mundet ma fut nëjgo. Nuk është superstar, po është... Ajo ma një ma top se superstar. Se superstar shumë të forti, nësë më mush me aras të gjushi që gol. Këto për ushtrona ta është edhe në gafi, kur vjen ta fitoj shpet e shpet. Në papuqe, tja krisi do papuqe. Këj video del qëtunën. A ta tjetë kanë me dhe të martën të markurën. Ndo këtë se të martën e që është gjithëso pa me një, si e në kalume. Kina doshtë... Herë në kalume me po qysh kini me reagu kër e qesim për bollet, ju kini reagu shumë mirë. Tona to like, tona to share, komente, plus viewsa. Por a pëlqen ajo shumë, e tash po vazhdojmë apet. Tonim me lapo e papuqe kër rejem. E këshyrim në challenge tjetër e bëjna me rypa, ose këshyrim, këshyrim. Meno, ma miro papuqe. Arde Backi, kopi tash ty. Hajde. Ka për plumin. Shok. Po na vin. Ramzi. Zhuky. Op, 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 op. Shka po këtësh, ma. Alla Petr Čeki po mbron. Në gjeldi. Me këtë transferat jem, kuruna zot piki ametit. Ska dem. Me që ato transfera në enë të fitu një dzara. Qëkë shumë më përqen. Qëkë shumë më përqen. Oho. Ka dole më rebur. Bravo. A e mbrojti a shka ke. A shok. E të shumë. Që sa fort grafikja më në shumë. Jo, super, jashtë të përkër. Ta shara si bërë një. Unë jam i fort më në 5. Nuk jam qaqë profi, po jam i mirë. Mot i lujt. E lujt pi 5-2-6 i të lujt. Pi edhe pi FIFA në këm lujt.
UEFA di shka keqen shtutke do të griskini për të më nërgjim vjetu shkubes, vjetu shkubes, oh se telefoni ka problema se green screen oh, topi tërë në mërë koka definitivisht ka e mërë përta keni me posha ting Shosho me Syza Dilit Ah Sma mle rat kuj green screen je Baba, se ndreqa green screenin e ndreqa Ade Se di kusho kuj petit e Hazard Ah, Hazard jo shti mir Titit E të përngojnë bare topin, që është gëllë të të po, para gollës tonë atë uvarit. Nëse le more theja konë. Ta onë kësha. Ade, ka për më shkani të përle? Hazardi, që kjo është i mirë. Që gëllë të po shok, këku kanë top fronë. Më mëre, që ma mërë topin. Op, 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 op. Jo me dzaro pjesa parë, së është mirë. Ta është parosin në i gollë të kryë. Ma bon karriera jo të error, muzika style error, pak horror. Aaaa, të kish kalu kjo go, ashtë qore. 0-0 i kisha kisha, po 2-0. Ajde, ma të kime një. Normal, o, posedimi topit ata ma të shumë së në. Ajde. Faul, faul, refer, faul. Vuh. Tërejnë gol, flashësi. Si Stankovici që e kalon për interit për mesit gol. Dhe të është që e ka bo Granit Gjaka që e ka bo challenge-in. Po mënoj që e ka bo replay që e ka bo aj 2007, në zdi kur ke, kujta që e ka bo 2016, kujke 15. Ate Batski. Këpe! Këpër të lëshin, bre! Ajde Bats. Oooo! Dhe të ahtë e bërë shikurtet të dërua, Shia, Lasna Kara, po, ekipa Chelsea, Chelsea kunder Arsenalin, Chelsea dhe Arsenal, po të fitur momentalisht, Chelsea njëmet me rezultat njëmet 0, po së nuk shkone e qërë shpit, dhe partijeri jonë bronë, bravo, kemi këtu 22-shi, ko shkone dhe Diego Costa varit njënin, varit tjetrin, dhe shtë, Tenton për gol dhe kur gjo pjasaj punës Ro plani dështoj Shkoj me opcionin tjetër Krosson Vilman Krosson dhe Heup topin e merë këtu Një lojtori majt me djatën Si a di emrin Fabregas Okej Tentojnë mi amor topin 4 lojtor Pasimin e gjatë të bërë edhe merë Fabregas Kuku qëvar deshtim topi shikus të tashur Diego Costa e merë apet topi po ja marrën shumë shpejt mbrojtje Arsenalit Me spushë Arsenalit po tokët shumë mirë, shumë aktiv Dersa po krason një lojtari Arsenalit E merë këtena këtë topi në veri, gjuj mëre ka Messi Edhe apet të Messi topi sidhët e Me sfushor të Arsenalit, okej, po këthejmë këtu me sulmin e Chelsea-t e ko Hazard, Hazard, kalon 3 lojtor, tenton për shut edhe Kloni i deshton, Kloni i deshton, qysh ashtut Këthejmë të topi apetosht të me sfushori i Chelsea-t e merë sulmi Chelsea-t, Hazard, Costa, Diego Costa tenton për shut Gull po se ne faullon një lojtar atjerë, zoni athen kompte dhe tash kejtë e bon roko ton. Hej mama, kejtë po më thirin toni montana. Brojtja Arsenalit e kod topin momentalisht, po shkon ka mes fusha. Mes fushori Arsenalit e kod topin dhe lojtari qëtësit e bon faull. Pa karton. Thejën, brojtja qëtësit, lojtari qëtësit pitu të skroson. E merë me sfushori Arsenalit, qka otu nabo me sfushori në këthet të mbrojtja dhe Vilman e merë me sfushori
и Челси. Тентон ме кросу, Тентон ме кросу, накрий ме гол, по Серок ме крия ме гола ме. Edhe këte na këthejam të ambienti kryesor, ku është sunmi para golës Arsenalit. Edhe një tentim krosim dhe për pak dikush pi lojtarve Chelsea kështë të elon gol. Po këthejam këtu të jemi momentalisht të mes fusha. Lojtarve të Arsenalit ju në lollë që shku shijet. Nuk kanë shansa me malon gol. Këthejam me sulmën. Me sulmin e Chelsea përshkojnë a me amor topin, po mes fushort edhe bekat e Arsenalit jo shumë të mirë, spëjlojnë asti lojtar Chelsea me kalu me amor topin edhe me in gol. Momentalisht e ka topin, Sanchez e këthena nena, shkon të Diego Costa, Diego Costa tenton apet, po Diego Costa nuk urrit ala për me lëm gola që shpëshiket. Ala i ka skillcat e topta, 3 herë për i vjen topin njët, lojtari njët për zonë që kjo është qeja keqe. Partieri Arsenalit e këthen topin mes fush, edhe njerë Diego Costa tenton, po apet lojtari njët për e mërë topin. Shkojmë edhe njerë kështut, meni super akcion, meni super fuqi, dhe qysh përshirët, shikus të dashur loja ka mu kry 1-0 për Arsenalin, për Chelsea, se Arsenalit o të uftë. Po alo sen si djet. Dhe partieri Chelsea po tele dhe ja po 1-1 minutën e 90. 1-1 lojtar të Arsenalit ju mëzu po e mori topin po këthejem të Messi. E mes pusha. Ozili po del po i njoni runa zot pi kiametit një këshyri emin që ko po tentor lojtari i. I Arsenalit me mbrojt këtë Oscarin shkajet u po vend me gjujta nena. Lojtari pitutës e gjumë të poshtë. Kemi pak probleme me baterit telefonit, se s'ko baterit. Dojna me po post vogël, me alil këtë kabel. Edhe vaste vazhdoj. Oke, shikus të tashë, po këthejem e kapet, mbrojtja e... Chelsea të shumë e vështirës, po mundet me kalu brigada e Europës u rëndit që tu mbrojtja ma e fort momentalisht sulmi o të bo para golës Chelsea. Po 1-1 kryet loja, shkoj me extra time. Im këtu next, im go to extra time. Edhe ta shojmë shka mundën ata me në botash. Pasi po fillon të lojtar të Chelsea që në t'lëllshëm, s'kam pi uj, s'kam angër buk që 90 minuta. Edhe tash përshkojnë të... Diego Costa! Po Costa në lojtarin e njejt që 5-0 të e... O të e ndërprej, lema mu pak mikrofoni se 4 lojtar t'i kiprumur aty mbër. Sanchez, mes vëshori i Arsenalit po vazhdojnë të sulmi Arsenalit. Po tenton me krosu, po tenton edhe... S'ka shanca qëfar mbrojtje! Aty ke Petr Cech. Sulmi Arsenalit po vazhdon para golit Chelsea. Sulmi Spornalet shumë të fort për pake gol në shtyll me i po sens bonën ta. Qeshtu që këthejet të Petr Cechi në shtala sot u mrojt Soma Petr Cechi po skoder. Në ato menu Petr Cechi që po so. Emer Sulmi Chelsea topin, Sulmi Chelsea tenton me sulmu në gol të atymve edhe tash, që tash e ka shancën. Drejt për ju kalzoj, shumë lojtar t'ju në kanongër zara buk që ato 5 minuta pushimet vogle shkej ka bas. Edhe tash e za e botim një lojtar edhe ma që, ku ma merë topin para konve. Ale Batski, faul në sulm. Sulmu si Chelsea të lojtari Chelsea në sul e faullon. Edhe këtu kemi një euro fantastik gol. Euro gol 2018-2020. Kej Diego Costa 2-0 Yamaha të nga bo foto. Foto, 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 foto. Bravo lojtar të Chelsea, shumë zushëm ka mi morë sot ka 200 euro kure krynë lojen. Po shka me bo. Vashdojmë. E kemi tash sulmin e Arsenalit shumë për para edhe për pasin e ka Chelsea
وصول مي ارسنال التنتور الف اول يوت من يعني لوتوريا اي ارسنال اي تشيلسي اوكي بوريك تيم كتوما 750 minuta të lojës. Këta shumë ju neshtë, s'po mujnë vo me ngojt, po ja bojnë trenerit, o, buka, po jo. Këthejem të partijeri qëzit. Po tam një super euro gol 2018, bez fush Arsenalit, o këto e mojt topin shumë mirë. Momentalisht është 2-1, eksatojmë i poru kry, shkojmë të eksatojmë 2. Nuk ko shonësa duke mu... Duhet më rujt tash mundën më na fut në i gol. Shonsat jo një me një qitë, po hajt. Mes pushor të Arsenalit jo shumë të mirë, shumë të lollën edhe po hecin. Po aty e ko Ces Fabregas topin. E merë ky averi, 4 avera po i shkojnë njonit, po aj ku gjo si ka bo. Aty keni problem tash, disa probleme të vatë sklat që mosem shkaut u bo qaj mes pushori i Arsenalit në përën të dy lojtari qëtë dy vetët që kanë hongër buk, dy vetët pa buk i qëtë jashtë edhe që kanë pi ujtë. Këthejmë na të topi mes pushori Diego Costa ose Diego Costa që shpeja bojna na se dina zvetë që kërëmër po të nëton ky Matici zara i Serbisë o zotë jetini kajto. Shkon me Diego Costa u lollë që poshtë përshjet edhe kjo u lollë asti gollë që ka dhonë po u lollë. Nuk e lejojmë Arsenalin me na dhonë golla se shumë jonë të këqi kur e hapin golla munën me na fitu se në penalla jonë shumë të fort. Qeshtu që ngojmë na te jojo partijeri s'ka drejt me dalë pëmdo këtë offside u bo po jo. Pse jo tararararana. Thejmë te Mesa të mes pushori Arsenalit edhe sënë s'kina bo. Arsenalit shumë të sulmu ka golla qezit, po lojtar të qezit jënë të ushtri për toke se s'ka hangër buk moti. S'po kanë vullnet me lujt mo. Jënë ung. S'pe jopim buk mo hangër. Ka penalt. Ade. Edhe kuj ma në fund kuj se zoki i ka drejt me dhe në gol qeshtu që... Deshti një fatal total, kombin një fatal tripa edhe një kapitali u osëp. Dhe 2-1 ndër prej loja shok. Ba mërmenja që ka përqy këj video. Mos arroni me bolla i share, comment, subscribe. Edhe bërja një posht like. Edhe lojtar të qëllë si të gëzohën. Dar kanë më ngër buk, kanë me pi, kanë më këtaj që të bërë qëllë. Qështu që shok për fund një selfie të avojmë me. I certainly can identify with the euphoria we're watching now. I think they deserved it.